Bashkia Shkodër ka nisur këtë të martë zbatimin e projektit për rikualifikimin e blokut të pallateve në rrugën Isuf Sokoli. Fillimisht ka nisur ndërhyrja për shembjen e objekteve të cilat bien ndesh me projektin e miratuar nga Bashkia e Shkodrës. Drejtori I Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë Shkodër në një intervistë për mediat ka dhënë detaje rreth kësaj ndërhyrje, ku parashikohen shembjet në 16 gjurmë të zënjes së hapësirës publike në këtë zonë. Në kuadër të një projekti që po zhvillon Bashkia Shkodër për rikualifikimin urban të bllokut të pallateve Isuf Sokoli. Ndërhyrja konsiston në 16 ndërhyrje, të cilat janë në kryesisht rrethime me kanxhella, me hekura, cilë objekte shtesa pallatesh të cilat janë bërë ndër vite. Një pjesë e mirë banorëve kemi gjetë konsensusin e tyre dhe po I heqin me vullnet. Dhe pjesën tjetër po bën Bashkia Shkodër I me teja me policinë bashkiake dhe me ndërmarrjen e shërbimeve publike. Një pjesë e mirë e banorëve të njohur prej muajsh me projektin gjatë takimit dhe me kryebashkiakun Benet Beci kanë bërë lirimin vullnetarisht të hapësirave publike, çka I hap rrugënisjes së këtij investimi që përfshin rikonstruksionin e fasadave të pallateve. Sheshin në këtë blok banimi të paisur me ndriçim, investim ky I cili do t'i ofrojë një pamje krejt tjetër kësaj zone. Investimi është parashikuar të përfundojë në një afat kohor për 6 muajsh.